Në këtë ditë të nxehta vere, jo të gjithë i drejtohen zonave bregdetare. Ka edhe nga ta turist, të cilët duan të njihen me bukuritë që ofrojnë zonat e Gjirokastrës. Lungjëria, krahina që fshenën vete, histori, kultur, natyr dhe kulinari të pasur, po kthehet në destinacion të shumë vizitorve. Ne u ndalëm në një prej bujtinave, të cilat në këtë zonë janë të shumta. Takuam vizitor të cilët vinin për herë të parë në këtë krahinë. It's my first time, but my boyfriend... Kemi tre javë që jemi në Shqipëri, do qëndrojmë edhe një javë tjetër. Na pëlqeu vendi dhe sidomos mikpritja që ofrohet nga njerëzit. Na pëlqen shumë të mësojmë për historinë e vendit tuaj. Për mua është herë e parë që vinë në Shqipëri. I fejuari im punon në Tiranë dhe besoj që do më duhet të vi më shpesh, jo vetëm për shkak të punës së të fejuarit tim, por sepse më pëlqeu shumë këtu. It's good too. Prej një jave, vizitorët nga Belgjika janë mysafirët e Shqipërisë, të cilët thonë se ky vend është vërtet për t'u eksploruar dhe shijuar. So there are a lot of vegetables. Na pëlqen shumë këtu. Ka produkte fshatit të shishme, të shoqëruara me çaj mali të ftohtë. Dhe na shijoj. Sot është dita e katërt dhe këtu është jeta e mrekullueshme dhe e qetë. Ka shumë ndryshim nga aty ku jetojmë ne, në Belgjikë. A lot of peace in comparison with it's peaceful compared to ndryshe nga Belgjika. Këtu është shumë qetë gjithçka. Natyra qetësia po na shijon dhe po na relakson shumë. Njerëzit janë shumë ikpritës dhe të ngrohtë krahasuar me vendin tonë. Këtu po ndihemi si në shtëpinë tonë. E dashuroj këtë vend. Sigurisht dua të kthehem sërish në këtë vend. Ne bëmë një tur me makinë, shëtitëm të gjitha vendet, Berat, Gjirokastër e të tjerë. Dhe më pas do të shkojmë për dy ditë në plazh. Berat, Gjirokastër, which are like very authentic cities. Agroturizmi mbetet një ndër sektorët më të rëndësishëm për banorët e zonave rurale. Investimet infrastrukturore, por edhe ato me iniciativat e komunitetit, po bëjnë që e gjithë zona e lungjërisë të presë dhe të përcjellë vizitor nga vendet e ndryshme të botës.